Mediramës është e pamundur. Çani kam diçka. Më fal. Mediramën është e pamundur. Çfarë sensi ka lufta juaj pra? Ju e thot Iliazaj. Ne na intereson a do ketë rotacion apo jo? Kaqim, ky është diskutim. Është sigurt diskutojmë. Tani, nëse s'ka rotacion, jemi me Mediramën. Ku po shkoni doktor? Tani, më falni minutë. Nëse e marrim kështu në këtë formë. Jo, po kështu do e marrim ne sepse ky është fakt. Jo, është pak ndryshe, dakord jam me ty. Sa po ma the pra? Dakord, mor zotëri. Po ju lutem. Nëse rikthej pak ku ishte ky person dhe ku është sot, un habitem si mund dyshoni ju në suksesin e padiskutueshëm ti në rotacionin e pa diskutueshëm. Si mund ta dyshoni këtë punë? Ai sot është më i fortë se kur, doktor? Kush? Edi Rama. Ai sot është më i dobët se kur. Ai sot, ai vetëm nga tmerri i bën ato. Atëri sekond. Ai sot është i tronditur më shumë se kur. Ju keni vënë tani, po ju nuk jeni, mbasëm duhet të jemi këtë merit. Ai sot më shumë po luan në fushë ndërkombëtare sa në Shqipëri. Ai sot është edhe më i damkosur se kur fush ndërkombëtare. Me idatë të huaj të pranojnë, e presin, qeshin e përqafojnë. Tani doktor, nuk e di çka do. Ka rëndsi, po më i damkosur ka një risatë sot.